u konstatua duke ushtruar aktivitetin me muzikë pas orarit të përcaktuar, proçedohet penalisht dhe ndëshkohet me masë administrative administratori i një lokali. Shërbimet e stacionit të policisë në plazh vijojnë kontrollet për zbatimin e planit të masave për garantimin e rendit dhe qetësisë publike dhe monitorimin e lokaleve që vijojnë organizimet me muzikë pas orarit të përcaktuar për mbyllje, në kundërshtim me masat anti-Covid të vendosura nga organet kompetente. Në vijim të kontrolleve, shërbimet e policisë kanë konstatuar dhe kanë proceduar penalisht për veprën penale prishje e qetësisë publike, shtetasin me inicialet BK, 28 vjeç, banues në Durrës, pasi në lagje me numër 13 në plazh, u konstatua duke vijuar organizimin e aktivitetit me muzikë në lokalin që administronte pas orarit të përcaktuar për mbyllje. Gjithashtu për këtë subjekt është vendosur masa administrative me 1 milion lek gjob për shkelje të orarit të përcaktuar në aktin normativ për zhvillimin e aktiviteteve. Drejtoria vendore e policisë në Durrës apelon të gjithë administratorët e lokaleve që të respektojnë masat anti-Covid dhe orarin e përcaktuar për ushtrimin e aktivitetit.